Raporti është i qartë. Raporti është shumë deciziv dhe është konkret, është qetësues dhe do duhet të ishte qetësues për Republikën e Kosovës, por më qetësues do duhet të ishte për qeverinë e Republikës së Kosovës në trajtimin e saj serioz në kuptimin e gjithë asaj që është parafrazuar dhe është evidentuar që qeveria e Kosovës ka qenë neglizhente ose e futur thellë në aferat korruptive, sidomos për vitin 2023. Lia Demokratike e Kosovës në vazhdimësi, edhe gjatë viteve paraprake, por edhe në këtë fillim vit, kem tërhequr vërejtjen se kjo qeveri, me veprimet e saj, duke tentuar që ti paraqes si veprime administrative ose investive, është ka gabon rand në shkeljen e ligjit për interes të grupeve të ndryshme të interesit, por aludimet janë se ka korrupsion politik që bie mbi përgjegjësinë e ekzekutivit, kryeministit dhe ministrave të ndryshëm të linjës. Dhe sot ballafaqimi i argumente pro dhe kontra do duhet të ishte çka dhe cilat sugjerime do duhet të jenë në eliminimin e këtyre defekteve. Që të kërkojmë nga prokuria, hetuesia, nga mekanizmat e mbrendshëm qeveritar, nga administrata publike, që të ngrit nivelin e përgjegjësisë dhe mos bie prej qoftë ndonjë individi ose e ndikimit politik që të keq përdor taksat e qytetarëve të vendit. Pavarësisht kësaj, tensionet lindin në atë moment kur krahasimet bëhen me vitet e largëta dhe duke tentuar të ketë relativizim të kësaj çka është shkruar dhe çka është thënë nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Pra në vlerësimin tuaj nuk vlen ky barometri i qeverisë, po e them në thojza, pra që të krahasoj qeverisat e kaluara, të cilat thosë kanë marrë raport negativ. Atjetër që do të vijë, një momentum kur krahasohen, por raporti në një qeveri normale dhe në një shtet normal që tenton të zhvilloj vendin, krahasimi bëhet nga viti në vit. Ne mund të kem faza afatshkurta ose mund të kem faza edhe afatgjate, por duhet të tregojmë të vërtetën. Nuk mund të ketë prapë po e them relativizim në kuota ose në kuantitet ose në kualitet të korrupsionit. Nëse Departamenti Amerikan i Shtetit thotë që ka korrupsion serioz qeveritar, nëse thotë ka probleme serioze me pavarësinë gjyqësore, nëse ka probleme dhe ndërhyrjen e media në institucione të pavara, shumë gjëra të tjera, ti duhesh të vesh para vetes në ndërgjegjen tënde politike, por edhe të ullheqes se çka po ndodh dhe kush janë individet, nëse ka strukturë të organizume, kjo është tepër shqetësuese, sepse atëherë kalojmë një shtet të korruptuar i cili ndeshkon qytetarin dhe ndeshkon të ardhmen e Republikës së Kosovës. Andaj nuk është lufta që të bëhet me atë shembuj të këqitës së kalurës, ashtu siç tentuan sot shumica parlamentare, më thanë të drejtën pak e çuditshme nga deputetet e ndërgjegjshëm që do duhet të ishin zëri i kritikës në atë që është evidencë në këto raporte të miqve ndërkombëtar dhe në raporte të cilat janë as të pavarura dhe që nuk kontestohen nga asnjë shtet që ka qeveri demokratike. Këto raporte kontestohen nga ato qeveri të cilat nuk kanë sistem demokratik. Ato qeveri të cilat nuk e shohin qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës si ndihmës, ndërsa në anën tjetër kërkojnë donacione, grante, subvencione nga qeveria amerikane. Ju e patët edhe një replikë direkte me ministrin e financave, nëse mund të themi, pra zotëri Kuran Murati, u përmend edhe çështja e korrupsionit. Ministri e bëri një lloj llogari